Sot mbushen 100 vjet nga një prej vrasjeve më të bujshme në historinë e Shqipërisë. Më 13 qershor të 1920-s Esad Pasha Toptani u ekzekutua në Paris nga Avni Rustemi. Pikërisht ditën që mbushte 57 vjeç, Esad Pasha doli nga Hotel Continental në Paris në shoqërinë e dy personave, të dashurës franceze 22 vjeçare Elise Dufour, si dhe nipit të tij Jemil Bey Flora. Aty Avni Rustemi, student në atë kohë, ju afrua nga prapa dhe e qelloi me pistolet dy herë duke vrarë. Komandant Vali i Shkodrës, komandanti gjandarmërisë Janinës dhe deputeti Sanxhaku të Gjirokastrës nën Perandorin Osmane dhe kryeministri i qeverisë së Durrësit, ministri i brendshëm në qeverinë e Ismail Qemalit, ministri i luftës në qeverinë e Turhan Pasha Përmetit, Esad Pasha Toptani ka qenë një nga figurat politike më mendikim dhe më të rëndësishëm të kohës. Si në kohën e tij, por edhe 100 vjet më pas, figura Esad Pasha Toptanit ka vlerësime kontroverse. Për disa është një nga tradhtarët më të mëdhenj të Shqipërisë, ndërsa për të tjerë një prej figurave më të rëndësishme të saj në krijimin e shtetit të parë shqiptar. Esad Pasha akuzoi se i shiti Shkodrën malit të zi në 1913, kur ishte komandant i garnizonit turk, se sabotoi qeveritë e Ismail Qemali dhe atë të Prinz Vitit, por edhe se ishte vënë në shërbim të Italisë, Serbisë, malit të zi, Francës, Greqisë në interes të pushtetit të vet dhe kundër Shqipërisë. Në këtë linjë është edhe ministri i diasporës Pandeli Majko në një reagim të tij në rrjetet sociale. Ai kujton edhe faktin që varri Esad Pashës ndodhet në varresat e ushtarëve serb në Francë, dhe si ministri i mbrojtjes së Serbisë Vulin vendosi lule në varrin e tij. Majko e cilëson Esad Pashën si simbol i keqtrajtuesit të interesit kombëtar, një produkt i kundërshtive të interesave ndërkombëtare ndaj shqiptarëve. Sipas tij, Esad Pasha Toptani mbi vendosi interesin e pushtetit personal mbi atë kombëtar. Vrasja e Esad Pashës ishte paradhënie e mungesës son kolektive. Ai përfaqëson kufirin ku leadershipi nga cilësi kthehet në anomali, thekson Majko në reagimin e tij.